Rikthyem përsëri në këtë transmetim të drejtë për drejtë, do të flasim pak për ngjarjet e fundit kriminale, sidomos ajo që ka të bëjë me mashtrimin, por edhe shitjet e armëve nga punonjësit e policisë. Kam edhe ekspertin kriminalist Fation Softa, një mik i Report Televizion dhe i studioveve tona. Zoti Softa, faleminderit kënaqësi. Përshëndetje dhe faleminderit juve. Dua të ndalem fillimisht tek një zyrtare e lartë, një punonjëse në administratë në kuvendin e Shqipërisë, e cila ka mashtruar edhe mikeshat e saj, por edhe disa familje duke ju marrë shuma deri në 570.000 euro. Kjo është një mashtrimi, se është një fenomen që po vëmë shumë kohë të fundit. Është një mashtrim klasik, por që kemi jo vetëm veprën penale të mashtrimit për qëllim fitimi, por kemi edhe disa vepra penale të radhitura në këtë lloj situate. Së pari është ajo që tham forma e mashtrimit, së dyti është përdorur paraja jashtë sistemit bankar, pra këto para të dhëna qoftë edhe në dorë, pra sepse janë dhënë një pjesë janë dhënë në bankë dhe një pjesë janë dhënë me dorë. Tregon edhe një herë që kemi lëvizje të monedhës që është jashtë sistemit bankar, pra një para informale që nuk e dim burimin nga vjen dhe pse është marrë dhe mënyra se si janë marrë pavarësisht nga metodat që këto do të shkonin do të futeshin në bankën e Shqipërisë. Apo nëse është ajo që kemi informacion, një pjesë janë kaluar në bankat nivelit të dytë, 30.000, 10.000 sa janë, dhe këto kanë një protokoll ose kanë një procedurë, nuk mund të marri banka e nivelit 2 një monedhë jashtë sistemit bankar, po e quajnë moment që derdhet duke mos ditur burimin e ardhes së këtyre monedhave. Pra vjen nga rroga, vjen nga shitja e pronës apo vjen nga çfarë aktivitetesh biznesi. Pra gjitha këta kërkojnë një lloj kontrolli, jo vetëm nga banka për të gjetur justifikim pse i depoziton këto para. Por pa tjetër dhe është dhe sektori pasimit parave, si dhe me njërë vjetë në raportim dhe duhet njoftohet për të parë këto para që filani apo personi juridik apo fizik depozitoi, janë para të cilët duhet hetohen nga burimet që kanë ardhur për aktivitetin që kryen. Kemi veprën e kanosjes, sepse nërmjet një aplikacioni kanë kërcënuar që në rast se nuk do të paguar shumën, sigurisht që do të përgjigjen për këtë gjë. Kemi edhe veprën e korrupsionit, sepse avokati apo kush ai ka qenë, ka thënë që do t'i liroj ata duke paguar një shumë për 300 sa mi eurosh nëse do të ndërhynte në sistem për të kaluar në gjykim të shkurtuar. Pra gjitha këto janë disa vepra penale që fshihen brenda një ngjarje për treguar që nuk është thjesht vetëm forma e mashtrimit, por gjitha veprat penale të cilët jetojnë dhe bashkëjetojnë me njëra tjetrën. A ka një lajm të mirë ky zhvillim pasi kjo do thotë që drejtësia nuk po influencohet më nga jashtë, pavarësisht shumave të mëdha të parasë? Po më kthej ndryshe diskutimin. Ktu nuk po gjykojmë drejtësinë sepse gjithmonë jemi në mbështetje të drejtësisë dhe jemi në mbështetje të institucioneve të saj, biles janë të inkurajuara nga vetë publiku sepse ne po kërkojmë shërbim, po kërkojmë drejtësi. Dhe pra aq kohë sa ky vend i ka munguar drejtësia, shumë gjëra të tjera nuk shkojnë, nuk kanë normalitetin e tyre. Pra aq kohë sa drejtësia, prandaj kemi shumë vepra të tjera penale si vetë gjyqësia apo forma të tjera, pra aq kohë sa këto shërbime drejtësisë ka munguar. Nuk po gjykojmë këtë pjesë sepse është për t'u vlerësuar. Çdo gjë që ndodh në analizën time është për t'u përgëzuar, por shqetësues është fakti që këto forma të mashtrimit janë bërë shumë. Dhe nuk janë vetëm forma e mashtrimit në këtë formë që më jep ti parat, po janë fajdet, është monedha që qarkullon jashtë të sistemit bankar, është mashtrimet që vijnë me call centrave, mashtrime të ndryshme, pra ka disa vepra penale në fushën e mashtrimit dhe të pastrimit parave, të cilët tregojnë ato që dhe Departamenti Amerikan i Shtetit dhe faktorët ndërkombëtar janë shqetësuar që në Shqipëri ka një monedhë jashtë sistemit bankar dhe një monedhë e cila është një vend ku pastrohet para. Prandaj edhe një nga detyrat që ka SPAKU është sigurisht edhe hetimi i këtij fenomeni, i pastrimit parave, i grupeve kriminale dhe i korrupsionit i nivelit lartë. Shikojmë ndërkohë që SPAK është mjaft aktiv, kemi tjetër rast korrupsioni po dhe shkelje të rëndë, siç është ajo shitjes së armëve nga një efektiv policie në Skapar, mos gabojmë. Po, ka qenë një njoftim që dhënë dhe nga agjensia mbikëqyrëse policore, për shkak të raportimit mos gaboj të një gazetari apo gazetare për një denoncim të kësaj natyre që në Skrapar një punës policie merresh me shitjen e armëve. Kur ne themi që si gjenden armët në këtë vend, mendoni është një punës policie po, me një detyrë punonjës në... Disa pyetë, Softa, si ku i gjente armët? Pra janë armë shtetërore të policisë, pasi ato janë të matrikuluara. Nga gjenden armët, fillimisht?
Pasaj të shqitja? Armët që janë të registruar nuk mund shqiten, sepse aty ka një regjistër, dhe kjo institucion është shumë perfekt dhe shumë korrekt në mirëmbajtjen, kontrollin dhe evidentimin e këtyre armëve, madje edhe ato që janë shërbime të policisë private, apo shërbime të shoqërisë rujtjeve dhe sigurisë fizike, çdo vit janë të detyruar të paraqiten në këtë komision, në këtë zyrë, në këtë regjistër, dhe bëhet verifikimi edhe një herë i numrit të armës, numrit të fishekëve dhe armës fizike, nëse e ke apo jo këtë armë. Pra, në këtë drejtim ka një regjistër perfekt i cili i kontrollon këto armë të cilat janë me leje. Ne flasim për armë të cilat janë jashtë sistemit, i armë të cilat nuk janë të regjistruara, po janë armë që vijnë nga trafiqet. Dhe një person që përdor uniformën për të marrë me trafikimin e armëve, po e shoh trafikun. Është pjesë e trafiku. Po kjo është pjesë e trafikut pra. Me një uniformë. Nga vijnë këto armë? Fillimisht. Armët vijnë një pjesë janë armë të cilat qarkullojnë në popullat, janë armët e 97-s, flas për Kalashnikovin dhe armët të tjera siç janë armët pistoleta TT apo armët të tjera që i takojnë kësaj periudhe. Ndërsa armët e tjera janë armë që vijnë nga jashtë. Por fakti që vlera e armës është 50.000 lekë. Flasim për armë të mbetura, të cilët është një arsenal i jashtëzakonshëm i armëve që është në duart e popullatës. Dhe ky lloj trafikimi është jo thjesht për një person caktuar, po kush është interesuar për të bler armë? Armë nuk është interesuar për të bler çdo qytetar, po armë është interesuar për të bler grupet kriminale, personat që janë përfshirë në konflikt, personat që kanë hasmërira dhe të gjitha ata personat të cilët janë përfshirë në aktivitet paligjshme. Se njëri i zakonshëm nuk ka çdo armë, se arma është një belam vetë. Arma po e morë do jesh i rrezikuar për mbajtje baleje. Arma do të jesh në banesë, mund ta përdorin fëmijët apo të tjerë, është një element rreziku dhe ajo do kushtet e veta për rujtje dhe siguri dhe patjetër i vlen asaj klase dhe atij grupi i cili është interesuar për ato që tham. Edhe një person që vën uniformën i kamufluar në formën e një kostumi që nuk është kostumi i tij, është kostumi i shtetit shqiptar. Dhe pra që kosa ka një shpërdorim të këtij pushteti dhe përdoret ky për trafikim, pastaj kjo është ajo që ne themi kush i shet armët. I shis ka punojësi i policisë. Patjetër, është rast i izoluar apo dyshoni që mund të ketë edhe të tjera? Nga ky po themi ndalim dhe nga ky hetim, patjetër që personi do të tregojë ka qenë vetëm apo ka qenë që ka bashkëpunuar. Se njëri vetëm si i shet armë. Kush ja sjell armët? Ku i mban? Ku e ka depo? Nuk besoj se merr një armë sot dhe e shet nesër, se nuk ka blerë një kile prasë edhe po e shet prasin. Ne po flasim për armë, e cila ka shkallën e saj të rrezikshmërisë. Po pse duhet të jetë një punës policie? Sepse është më pak i mundshëm për të zbuluar, se është i justifikuar arma për shkak të funksionit dhe për shkak të uniformës. Dhe nëse ai e ka në makinë apo lëviz me armë, mund të merret si armë shërbimi. Prandaj kjo është dhe një nga ato po themi format e përdorura nga një aktivitet, nga një grup apo nga një celul po e quajmë që merret me këtë lloj trafikimi të armëve. Pra personat që i kanë, personat që i transportojnë dhe personat që i shesin, dhe personi kontaktit. Ose mund të jetë personi cili ka mbuluar aktivitetin e shitblerjes së këtyre armëve në atë zonë. Besoni edhe një pyetje për këtë çështje për të kaluar më pas edhe te një kronik. Besoni që mund të jenë edhe episode të tjera të tilla ku kemi efektiv të policisë të përfshirë në këtë skem, jo vetëm në Skapar, që është një qytet që nuk është se ka ndonjë problem me organizatat kriminale. Besoni që mund të jetë një fenomen më i përhapur duke ardhur në Shqipërinë e Mesme e mëtej? Gjithmonë me logjik flas. Armët apo pse duhet dhe fakte për. Nuk është e thënë të jetë patjetër në zonë ku ka element apo grupe kriminale. Shitja e armëve apo e lëndëve eksplozive janë disa zonat apo tregje të njohura tashmë në këtë vend. Pra nëse flasim Skaparë për armët, zonat të cilët janë përdorur ose kanë gjetur më shumë ka qenë Fushkruja, zonat e Shkodrës, zonat e tjera të cilët kanë qenë zona të mundshme që kanë mbajtur apo kanë tregtuar apo kanë pasur mundësim për të gjetur lëndët eksplozive. Mundësia është nga rezervat brenda vendit, por edhe nga të ardhurë nga për te kufirit, për shkak të pozicionit të këtyre vendeve dhe për mundësinë e trafikimit nëpërmjet kufirit gjelbër. Prandaj armët dhe lëndët eksplozive dhe forma të tjera të përdorura nga grupet kriminale janë thjesht zona ku mund të jesh dhe mund të trafikosh. Kurse grupet patjetër kanë arsenalet e tyre. Ne kemi parë që kur janë kapur grupe apo janë kapur armë për shkak të një operacioni suksesshëm të policisë së shtetit, kemi gjetur arsenale si nëpër garazhe, si për në shtëpi banimi, si në vende tjera. Pra arsenalet e armëve kanë qenë gjithmonë dhe vazhdojnë të jenë në këtë vend. Prandaj ngelet një shqetësim i madh
jo vetëm kontrolli i territorit dhe jo ndryshimi i perceptimit për kontrollin e territorit, por mbetet edhe një amnisti e tretë që unë mendoj se ka ardhur koha për t'u marrë në konsiderat nga Parlamenti Shqiptar për të kërkuar mbledhjen dhe grumbullimin e armëve, qoftë edhe duke përdorur stimuj financiar për t'i stimuluar. Në vend që t'i japin policit, më mirë t'i marrë qytetari apo ai që do ta jap, se të paktën i rrit një t'ardhur atij qytetari që do ta dorëzoj dhe arma shkon në shtet dhe nuk shkon dorë të një grupi kriminal. Vërtet është 50.000 lekë, po 50.000 lekë më mirë thash t'i japi shteti, do ishte shumë herë më mirë se do kishim më pak të vrarë, do kishim më pak vepra kriminale, do kishim më shumë njerëz të cilët dhimbjen apo inatin apo urrejtin të mos e kthejnë ke armë apo ta kthejnë pak në të ke fjalët. Mirë se softa do të kalojmë te një tjetër temë, por fillimisht do ta ndjekim edhe kronikën dhe rikthehemi përsëri në studio të diskutojmë së bashku. 8 persona u arrestuan dhe 5 të tjerë u shpallën në kërkim nga SPAK gjatë operacionit të koduar radiondërlidhja kundër kultivimit dhe shitjes së kanabisit në Kruj. Hetimi ka zgjatur për 3 vite dhe ka zbuluar se 13 personat për të cilët është prerë urdhër arresti kanë kultivuar dhe shitur në sasi të konsiderueshme lëndë narkotike kanabis sativa. Burimet zyrtare thanë se janë vënë në pranga Skënder Velja, Lavdrim Alias Lulzim Alimani, Saba Shehi, Vajt Taka, Asim Pulaci, Gjemal Zogu, Shkëlqim Ismaili dhe Ahmet Pulaci. Ndërko në kërkim janë shpalur Bujar Sefa, Alias Zaka, Haji Murati, Armand Dervishi, Edison Zaka dhe Agron Aslanaj. Të gjithë akuzohen për veprën penale të kultivimit të bimeve narkotike dhe prodhime shitje narkotikëve e kryer në formën e grupit të strukturuar kriminal. Gjatë hetimeve rezultoi se të arrestuarit ishin pjesë e dy grupeve kriminale të përfshirë në kultivim të lëndëve narkotike nga viti 2020 e në vijim. Kultivimi i kanabisit është kryer në njësinë administrative Cudhi të bashkisë Kruj, në fshatrat Noj, Shkret, Ranc, Bruzmal, Bruzall, në sipërfaqe toka Shpyll, kryesisht në zona në pronësi të shtetit, zona kufitare me njëra tjetrën. Për kujdesin dhe ruajtjen e bimeve narkotike, ata kanë punësuar punëtor dhe kanë ngritur sisteme vaditje. Më pas lënda narkotike është grumbulluar dhe përpunuar në vende të posaçme me qëllim hedhje në treg të saj. Grupet kriminale janë ndihmuar dhe favorizuar nga disa punonjës të policisë, si dhe ato të administratës vendore të Krujës. Gjatë hetimit janë identifikuar zonat e kultivimit, janë gjetur dhe zgjësuar mira bimë narkotike të mbjella në parcela dhe sasi të ndryshme. Në njërin nga vendet e grumbullimit të lëndës narkotike është sekuestruar sasia prej 125.5 kg kanabis sativa e paketuar në mënyrë të posaçme dhe gatshme për tregtim. Zoti Softa, shikoj që po vijon përsëri kultivimi i kanabisit, është fenomen i përhapur apo i izoluar në rrethet të caktuara? Sa herë ka ngjarje dhe zbulim të ngjarjeve, ne bëjmë analizën e zonës në cilin janë zbuluar. Por nuk kam më një zonë të kufizuar, kjo është një fenomen i cili është një nga shqetësimet që kanë ngritur jo vetëm ndërkombëtarët, po dhe vetë politika e brendshme, kritikat të ndryshme ndaj kultivimit të lëndëve narkotike. Shqipëria po tregon që është jo vetëm pjesë e kultivimit të kanabisit, por edhe topiumit, ju pat dhe kohët e fundit edhe në Vlorë, e momenti i ndalimit, kultivimi një lëndët veçantë që ishte topiumi. Pra, lëndët narkotike nuk kanë dimension, lëndët narkotike nuk kanë krahin, lëndët narkotike mbillen aty ku i jepet mundësia dhe aty ku ata ndjehen më të sigurt në kultivimin e tyre. Pam që moda u kthy në banesa, pra në ambientet mbyllura që quhen shtëpitë e barit, tani dolëm në ambientet hapura. Dhe ambientet e hapura sepse është koha e kultivimit dhe koha për të cilën është momenti i këtij kanabisi. Por janë disa forma të kontrollit të territorit, përveç prezencës policore, inteligjencës policore, pushtetit lokal, kryepleqjve dhe prefektëve, të cilët duhet punojnë në fort në drejtim të territorit, kush janë zonat, ambientet, informacionet që vinë, në mënyrë të thellë që të shkojnë tek burr, jo vetëm tek ke plantacioni, po të shkojnë tek organizimi atyre njerëz që bëjnë plantacionin. Se ne kemi parë gjithmonë operacione policie që me sapat apo me thika presin kanabisin, vendosin zjarrin digje, po kemi ai 20 vjet që djegim kanabis. Dhe normalisht kanabisi vazhdon të jetë për bukuri, të vazhdojë të tregtohet, të përdoret, të qarkulloj, madje më frikshëm. Janë sofistikuar metodat e tyre, qoftë në mënyrën e rafinuar të atyre persona që përfshihen, sepse tashmë nuk janë më persona me aktivitet kriminal, por janë njerëz dhe persona të cilët janë dhe me pushtet lokal. Janë dhe njerëz që punojnë në organet e policisë, janë dhe njerëz që punojnë në organet të tjera. Pra është sofistikuar ai personi tipik i cili merret me këtë lloj tregtie dhe kultivimit të lëndëve narkotike.
ka një marrëveshje me Guardi Financi, ne kanë qenë helikopterët që her pas here kontrollojnë territorin. Kemi një investim nëpërmjet satelitëve që kemi thënë që nga shkurtja janë dy satelitë, të cilët duhet ta kontrollojnë dhe monitorojnë territorin, jo vetëm për veprat penale, por edhe për kultivimin e lëndëve narkotike, edhe për ndërtimet pa leje, edhe për kontrollin e plazhave, pra për shumë gjëra të tjera. Dhe ende nuk kemi një informacion ose nuk kemi ende dhënët e para apo filmimet e para apo rezultatet e para të këtij sistemi satelitor. Dhe pra që kosa nuk vin dalit satelitore dhe në këto dalje nuk janë ende publike, atëherë kjo e inkurajon botën e krimit që themi vazhdojnë të jenë të trimëruar dhe të dalin dhe në ambientet të hapura, jo vetëm në ambientet të mbyllura, por të kultivuar lëndët narkotike. Prandaj është patjetër përgjegjësi e organeve legjislatuese dhe jo vetëm atyre, nuk mund të jetë vetëm policia që ne e ngarkojmë me 1000 detyra, por patjetër policia duhet të jetë mbështetur, duhet të jetë një institucion I tërë, pra duke filluar në të gjitha funksionet e pushtetit lokal dhe nga organet legjislatuese. Kultivimi I lëndëve narkotike, thash që nuk është lënda që duhet merren, por janë organizimet e tyre, se nuk është problemi për lëndën, se lëndët një ditë mund t'i ndalojmë, mund t'i djegim, mund t'i kryejmë mundësin që më... Por problemi është ke organizimi. Pra aq kohë sa ata janë që mbjellin lëndë dhe I qarkullojnë, tregon dhe njëherë që ata nuk janë të vetëm në veprimtarinë e tyre. Dhe nuk ka zona të cilët themi që janë zona të kultivimit vetëm lezhë apo vetëm kruja, por lëndët narkotike sa herë që ka pasur operacione, se kontrollo, ose informacione, janë gjetur kudo. Do softa duhet kaloj te një çështje fundit për të pyetur ku dy oficerë të policisë së Elbasanit janë arrestuar me akuzën e korrupsionit pasi sipas pak gjithmonë merrnin para për lirimin e automjeteve të bllokuara. Gjithashtu edhe ajo që e diskutuam në skapar që ishte armë. Përfshirja e strukturave të policisë ose disa oficerëve të policisë, çfarë tregon sipas jush në ngjarje ose në veprime kriminale dhe korruptive? Është një gjë mirë që po kapen. Akuzuar, patjetër kjo është pozitive dhe në fund fundit nëse s'do kishim kapje do ishte akoma edhe më sikleshme, por ne duhet ta masim këtë nivel korrupsioni dhe nivel inkriminimi të organizatës policisë. Absolutisht nuk mund të them që organizata është e inkriminuar, përkundër se është organizata më e madhe, është organizata dhe më e besueshme sipas sondazheve, edhe më e besueshme dhe pjesa më e shëndetshme dhe pjesa më që sakrifikon më shumë në këtë shoqëri. Por patjetër brenda saj ka edhe elementë të tillë të cilët e turprojnë këtë rrugë informe dhe jo vetëm që e turprojnë, por këta njerëz janë edhe me poste. Pra janë gjithmonë në funksione dhe çuditërisht emrohen në ato vende të cilët janë të privilegjuar. Por shumë kemi parë dha të repartit të ndërhyrjes së shpejt, I cili u ndaluar në zonën e liçenit të Thatit, I cili brenda automjetit kishte 100 sa mijë euro. Shefi stërvitjes së RNE-s. Pra janë disa funksione. Por që u lirua. Mbetet për të parë ndoshta cili ka qenë arsyeja, mund të ketë qenë pa pamërsisht ne gjykojmë fenomenin, nuk merrem me individin dhe nuk merrem me emrin, ne flasim për fenomenin. Dhe pra qoftë sa ky fenomen është shqetësues, atëherë krijon atë lloj raporti mungesë besimi të qytetarëve tek organet e policisë, sepse në moment që ti komunikon nuk e di kush është personi. Dhe ka plot shqetësime të qytetarëve, të cilët një pjesë kanë dhe vështirësi, kanë cikletë, nuk kanë besim që ti raportojnë, kanë dhe frikë për ti raportuar shumë fenomene apo gjëra që ndeshin në raport me patrullat apo me punës të policisë. Sepse një pjesë e këtyre personave tjetë I kanë dhe shpallut e ngrota apo janë të mbështetur pra që arsye sa ato janë të paprekshëm. Sigurisht pastaj denoncimet e qytetarëve, vendimet që merr agjencia mbikëqyrës policore, veprimet që merr drejtoria e përgjithshme, tregojnë edhe njëherë që është një forcë shëndosh shumë e fortë e policisë, e cila din ta ndaj krimin nga pjesa e shëndetshme. Por për aq kohë sa ne këtë fenomen nuk e dim sa është dhe vazhdon të jetë, është një shqetësim jashtëzakonshëm për një nivel korrupsioni. Një pyetje thjesht edhe për të ndihmuar publikun. Si bie policia ose shërbimi I kontrollit të brendshëm? Por gjithashtu dhe SPAK, si bie në dieni të këtyre rasteve? Janë dhe denoncimet të qytetarve, apo jo? Pjesa më e madhe janë denoncimet qytetarve. Dhe një pjesë janë dhe... Pra qytetarët I bëjnë denoncimet kur shikojnë që ka diçka që nuk shkon. Këtu e kam thelbin. O kur ka diçka kur nuk shkon dhe kur I ka ardhë majtë hundës. Kur gjendja është agravuar, është bëra që rënë sa nuk durojnë dot dhe bëjnë kallëzim. Dhe informojnë. Pastaj ka dhe shërbimet e saj, sepse agjencia mbikëqyrës policore është një strukturë mirë organizuar, e cila u kaluar në një nivel të më të lartë në raport me shërbimet e para që kanë qenë për kontrollin e shërbimeve të brendshme të policisë dhe ka agjenturën e saj, ka shërbimet e saj brenda strukturave, të cilët I informojnë marrin nga vetë
struktura policisë, nga punojës të brëndshëm, cilët janë bashkëpunëtorë, informojnë për kolegët e tyre, apo informojnë brënda struktura që farë ndodhë, për ata personat të cilët abuzojnë me detyrën, përfshijen aktivitetet të dyshimta, bëjnë detyra jashtë të funksionet të policisë, nuk parekitën detyrë për merën me shoqërimin e personave të tjerë të cilët nuk ke kanë për detyrë funksionale shoqërimi, si që kanë qenë shumë raste që shoqërojnë grupet kriminale. Një pjesë të tyre bëjnë aktivitete, ruajnë diskoteka, bëjnë aktivitete të tjera që quhen punë të dyta apo punë të treta. Por nëse këtë e quajmë po e bëjmë për arsye ekonomike, ne po flasim për këtë pjesë që shkon ndihmon grupet kriminale. Pra nuk po flasim për këtë pjesë që abuzon me detyrën, po e quajmë shkelje detyrës, po flasim për pjesën që bëhen pjesë e grupeve në përdorim të grupeve. Prandaj edhe SPAK-u apo her pas here kemi pasur dekonspirim të operacionit policisë, sepse janë vetë këta punonjës brenda tyre të cilët janë të lidhur dhe informojnë. Dhe duke informuar, jep mundësin, nuk po përmendim emra, po ka pasur shumë emra të mëdhej të botës krimit, të cilët kanë raportuar kur kanë dalë bashkëpunëtor me drejtësinë dhe kanë treguar se si kanë marrë informacione, mënyrën si jepshin informacionet, dhe si kishin dieni për devizet, sidomos nga policia Durrës apo nga policitë të tjera, të cilët informoheshin nga personat të brendshëm me funksione për devizjet, për planet apo për aksionet që duhet kryente policia. Prandaj pas herë policia, drejtoria përgjithshme e policisë ka bërë aksione të drejtë për drejta me forca të marrë nga Tirana duke i parashtruar nganjëherë dhe forcat lokale. Ne kemi parë siç ishte rasti i Beratit për shembull, që u bë ai ndalimi atyre që ishin serrat e kultivimit dhe lëndë narkotike. E kanabisi ishte një sasi e madhe grash, 80 grasa ishin që merreshin me autobus dhe kishin krijuar një strukturë brenda një qyteti. Brenda një qarku ku ka një forcë policie, ku ka një strukturë policie dhe nuk ishte gjendje ta identifikonte apo ta ndalonte apo ta parandalonte këtë fenomen. Mirë, zotë Softa, faleminderit që ishit në studio lajm, kënaqësi si gjithmonë, jeni një mik i Report Televizion, por gjithashtu edhe i studioveve tona. Faleminderit. Faleminderit dhe ju, dhe shumë kënaqësi.